Serialin e mundësuan Qendra Tregtare VM Center, ndërmarrja Lesna Preshev. Në çdo vend të botës ka lakmitar. Në çdo vend të botës ka dhe njerëz që me të vërtet meritojnë respekt veçantë. Nga fytyra nuk dallojnë, po ka diçka të mërendshme që i dallon. Çka tjetër, përposht që kanë zemrën e zezë. Dhe më e keq është se ata kënaqen me fatkeqësinë e tjetrit. Nuk habitem nga këto sjellje të njerëzve, sepse secili njeri gabon, por gabimet duhet mos mi përsërit. Në vitet më të hershme, sa kam rri edhe unë, respekt ka pas edhe nga më të vjetrit, por edhe për më të vjetrit. Sot s'mundemi me thonë se ky s'po më respekton. Për me korë grurin, duhet me mbjellë së pari. E vërtetë është se të gjithë lakmojmë ka pak, po s'duhet me qit lakmin për para personalitetit tënd. Man. Yeah. Okay. I don't know, man. Don't hurt me, dog. Yeah, I give it to you, bro. I told you. Të gjithë flasin mirë për veten e vet, por ata e bojnë më së miri. Ata bile thojnë me gisht se si un nuk ka. Për ata, të gjithë janë frikacak. Të pamoralshëm, punën nuk e dojnë heq. Kurse për vetën e vetë thonë, trima, të moralshëm, punëtor, e qfar epiteti qeter nuk i ndojnë vetës. Këtë e thonë edhe e bojnë, sepse janë të fundosur në lakmi. Ta shohim qka janë në të vërtet këta. Motivimin më të madh e marrin nga lakmia. As nuk lodhën bile, a i she, apo a i nje dikush. Po thojnë se tash fëmijët po lindin më të meqër. Shumë e vërtet është, por kjo thënje nuk kam ri ala në dhesht e lakmitarve. Ose edhe kam ri, po nuk janë të aftë ta kuptojnë, sepse nuk e kanë kohën e mjaftueshme ta ndëgjojnë dikë kur bashkë bisedon. Për të vetmin fakt, sepse një njeri i vetë quajtur, terim, puntor, i moralshëm, nuk duhet ta ndëgjojë dikë, por atë duhet ta ndëgjojë dikush. Ata bëhen lakmitarë, se e kanë të trashëguar këtë ves, nga lakmitarët për atyre, pra familjarët e vetë. Kurse ne nuk mundemi, sepse nuk janë kohën lakmitarë të parët tonë. Për fatë të keqë, çdo institucion ka lakmitarë. Për derisa ne i njojmë dhe ja mundsojmë me nalu kryt me akull. E ne, nëse rrim pa reagu, atëherë mendoj se lakmitarët çdo ditë do të shtohen.
Lakmitari fiton, pasurohet, han, pa u lodh, pa menduar për të qerët, pa besuar në asgjë. Sigurisht, vetëm për vetën mendon. E nëse një dit, arrin një i afërm i ti të bëhet me post më lartë se ai, ai do t'ja ketë zili. Do të munduhet t'ja ul vlerat në mënyrën më të keqe të mundshme. Gjithmonë duke qeshur dhe duke e përqafuar, por me një dashuri të rreme. Pa e kuptuar e she ikjen e tyre. Në ato raste, kur ti ke nevoj më së shumti. Ata ikin pa asnjë arsye. E nëse ka ndonjë dhuratë për këta njerëz, atëherë për lakmin, thuhet se është dëshira për të pasur gjithçka dhe gjithkënd. Dëshira për të zotruar botën në çdo mënyrë, lakmon pas famës, pas paras, pas ahengut, pas gjithçkaja që sjell për fitime. Por si arrihet kjo? Të gjithë jetojmë dhe mundohemi për një jetë më të mirë, por jo nga humbja jote të përfitojmë ne, apo anasjeltas, ose të gëzohemi nga fatkeqësitë e tjetrit. Të lutemi për një shoqëri të shëndosh, vetëm kështu do të përparojmë. Pra, me mua do të takohemi në jamën qeter. I vetmi sen që ndryshon është tema. Bardhëzi Show. Serialin e mundësuan Qendra Tregtare VM Center, ndërmarrja Lesna Preshev.